Komisioni Evropjeni ka dhe një përgjigjet të qartatine zyrtare, e cila prej mua po të ndoj të pengoj procesin integrimit të Shqipëris. Për shkak të mbajtjes në paraburgim, të krye bashkja të zgjedu të imarës Fredi Belleri, i cili akuzot për blerje votash në zgjedit lokale të vitit të kaluar. Eurodeputetje greke, Ana Michel Asima Kopullu, u gundështua ashpër nga zyrtari i lati Komisionit Evropian, Thomas Hagletnier, kur tha se qështje Belleri është një qështje evropiane duke pretenduar se sanzën dhe belerit ishte vonuar dhe sa ti ishte refuzuar leje për të larguar nga burgu për të folur në rëcilsin e ti si krye bashkjak. Eurodeputetja greke tha se qështi ishte më e madhe se sa një grindje dy vendeve. Fredi Belleri u arrestua në ambindet e një lokali në Himar, marrë, vetën 2 ditë, para zgjidhjeve lokalet të 14 majtë, pasi u kap në flagrans pash me bashkëpunëtorin e ti. Pandeliko ka veshit duke blerë vota. Belleri nuk ka mundu të mardhe tyrën pasi autoritetet gjithsore nuk i kanë dhe leje për të kryer betimin. Kjo që është i shbërtem kryesore edhe në mardhenjet me zgjërqizës Shqipëris.